Shtëpia është përmbytur dhe uji ka depërtuar brenda. Pra lajthia, kryefamiliari është detyruar që së bashku me 5 anëtarë të tjerë familjes të jetojnë me ujë që 20 ditë. Unë punoj në tim kuzhaj, si thonë punë zez. Jo, këna dalë në malëzi e punu, po tash i vjetan blokullatje se jë tampona, jë zjona nejnej, tash anë hopë. Po është kohëdimit e kësë, jë si me kanë kohëdjeli, unë së mund t'iku për familje së në shkushtë jam. Edhe me i krapuneve të zjashtja jetëvët, ku do shkojnë botë. Zithë kosh ma kja halën, si mund t'i marë, si mund t'i atë ishë, me ban shpije, jë me shti zjanë për para. Po, ju, a keni përveç nënës, a jeni shëndetin, si e keni tjerë? Për vetë jam i smur, i smur kronik, kom në sanatorium anë e ne, jam me ilaç edhe me diabet me zjana, vërsh se vetën prej familjes nuk e kom kësyra sa ashtu detje skarit. Majën dorët për ditë e zjana të ashtu po, që kam me ba. Prej kushteve kom harru vetën, sepse si jam i smur edhe për vetë, mos me ka në anë askur kush unën për vetë se i thonë i pari në krevat, po s'kom qa me ba. Në Nadia Agela i thije se mur dhe pothuajse paralizuar gjithë ditën e kalon në këtë shtrat, i cili është ngritur duke shmangur sa të pak ujin që brënda shtëpis është rrëth 20 cm. Gjithë mor rrinë ratë kështu? A mund lëvizish? Dhe në baje, qoj me qërë doja, dhe në baje. Dhe në baje, se për me në shërë nuk mujka. Diabetin e kom. Zemër paralizë të na, për keman kroku. Në zemër në kroku nuk e ma hitë një në anë. Ka i herë bële dhe që me shkup këm shku dhe i në fatë. Prej lajthia shprejët se në këtë gjendje ndodhen së bashku me familjen që 20 ditë. Nana smure paralizume në krevat, një ashtu të laj, një ashtu këtu, zithku të shkuj në ashtu smure në krevat. Fmit janë shkollë? Po, tre fmi kam shkollë, grone kam pa punë sa është detyruhet me nëjë se kishte që një fabrikë për me mi shërbjë në anës, veç veç a punojve të gjashti. Ka arë kush që t'ju të shohin t'ju vizitojnë që si këni gjenë? Ka arë bashkia për bagtine, ka prunë dhe gjenë, i pak e ushqimore, jam kënë të valtane, ka thonë si do të cilë i ma nejhne, i kam thonë si së mund gatuhet bukën u e gjona e në gusht për ushqime për gjona. Jo nërvat me sa kanë mundësi, po shërbimi duhet më i mathën këtë gjenje sena. Për bagtije, për gjithë kanë në nëzotin. Zona njërë si Livadet në bashkinë Shkodrës janë rreth 10 shtëpi banimi që janë të rrëthurë me ujë. Familja Lajthia vijon të vuaj prezencën në ujit brënda në shtëpi. Ana tjetër, bashkia Shkodrë dhe prefektura nuk raportojnë për shtëpit përmbytra në territorin brënda qytetit të Shkodrës. Ana tjetër, drejtuesit e institucione në Shkodrë mburën se kanë kapacitetet mjaftueshme për evakuimin e banorve. Gjendja në këtë zonë është alarmante, ndërsa familja Lajthia bashketon me ujin, larg syrit persona përgjegjës për propagandën mediatike të institucioneve shtetërore.